të dashur qytetarë dhe qytetare, ju keni konstatuar këto ditë se si këta bos të mafjes shqiptare, balkanike dhe europiane janë tronditur gjerë në palc nga vendosmëria opozitës për dalë në protest, se si këta përpiqen të përdorin samitin për të shtypur dhe mohuar të drejtën kushtetuese për të protestuar, se si këta përpiqen të shtrigëzojnë një protest e cila po mblidhe, po thirret për të mbrojtur nderin dhe dinjitetin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Se si këta janë të merruar nga proteste e cila do dëshmoj leadershipit europian, se Edi Rama është njeriu me dhunimin e votës, me lidhjet me krimin, me vjedhjet e papërmbajtura, ka shndruar shqiptarët përsëri në boat people, në njerëz të varkave. Pra, të dashur opozitare dhe opozitarë, nesër më shumë se kur ne duhet bëjmë gjithçka për të qenë për të mbush bulevardin e Tiranës. Është një rast i artë, është një detyrim madhor, madhor, politik, moral, ligjor dhe gjithanshëm, që ne të bëjmë prezent para botës realitetin dhe rrezikun eksistencial që kërston kombin shqiptarë.